Gjergj Fishta, fragmente nga Lauta e Malcis, interpretuar nga artisti i popullit Reshat Arbana. Cubat. Në këngën e parë paraqiten konfliktet kryesore të poemës, shqiptarët përballë turqëve dhe shqiptarët përballë slavëve, të cilët në gjuhën popullore quhen shket. Cari, Knjazi dhe Serdari janë cubat, antagonistët e poemës. Ndimo zot si m'ke ndihmu, 500 vjet kishin kalu se të bukën këtë Shqipni. Turku e mbante në robëri krit tuelat mirën gjak, e as tuelan jo drit me pa, kur të keqen pajanda rihje mos se len me qa, me jo dhim po minit në mur, me jo dhim gjaktit në ngur. Kur shqiptarët janë ngritur për trojet e tyre, sulmohen prej malit të zi. Për këtë shkak, ata krijojnë një beslidhje shqiptarësh. Fort kanë lidh një bes të zotit si të parët që lidh shilmotit në ato kohë të kastriotit. Një kam mbath e tjetrën zbath. Diku ngran, diku pa ngran, haru gru, motër e nan, syn në gëzot zemrën barot, esja i pjalmi me furit kanë ran desh malit zi për gjatësemit në atë kufi. Pasi kanë thyer Malaziasit, shqiptarët i çojnë fjalë Knjaz Nikolës se as ati as turkut nuk u nënshtrohen. Gjithsesi, shqiptarët mbeten në mes të dy zjarreve dhe viktimë e politikanëve të shteteve të mëdha. Në Petrograd, cari Moskovit një bet madhe po e kish ba, me një plak e kalama. Sa i natë madhe s'do kremtonte, sa i kumbar as krush s'do të shkonte, as do ditë në lok kuvenit për pahys të amollis për brendit. A i po e din të mire hol, se ish do pun me hys të amoll, se ish do pun turkun me thy, pra naj zena i me trilu, në shpin shkenin turkut me alshu në shpin shkjet e Balkanit, që me i qitë këta pun sultanit. E ma nej, vetë prej Rusijet si harusha prej pusijet, me i rat turkut furikare, me zhbin vend me qitun fare. Cari i Rusis, me një letër të gjatë, e nxit Knjaz Nikolën kundër shqiptarëve. Mbreti i Malaziasve thëret Vulon. Një ky Vulojo Serdari, ish pas qenë një trimi qartun me pas ran toka me ba. Natë setin, kur Vulja spritja të Knjazi, mire priti e node qiti, i qiti duhan e kafe, edhe nisi kështu të baj lafe. Uje Vulo e kopilane, se ti uj kone në ubane ke s'po dukesh nga cetina, ku ke miqe probatina, që s'nërrojnë me sy të balit. A ke mujt, a ke farhalit, si po qëkëm Vasovic puna, për jetande si do zoti, meri thot Vulo Serdari. Se si vjetë lungo spodari nuk ka pas to kavalige, ka ardh një kohë lig, sa nuk di si ka mu ba, për në me pështu dërobe gjarë, se dhe buka ashtu në lanë. Ojë heqe, Knjazi ka thanë, se s'po jenë cubi me ngranë, se s'po jenë skifteri mish, mjafti bish në vendi prej, se po e banë me lope qe. A e di qka Vulo Serdari, di qka të thot ty gospodari. Shtili bashkë në disa cuba tjetë si gjartë në kaquba, të letet shpejt si gjeraqina, edhe të shojti ka vranina për me vraj, për me pre, për me djegun gure dhe. Mren të i vje dhe të i plaçkit, të i grabit e të i robit. Ndaq me natë, ndaq me ditë, se unë pranet kam shu fjallë, dërnë se ti njëherë me dalë, se di qka mu tash më ka këcy, prap me turk nuk ka përthy, prap me turkon e me uvra. E kështu të i ligjëru, kry me kry të i bisedu e si vesht janë marrë me fjallë, Knjazin bukat e ka ndalë, edhe fali ka do pare i ka fal një qevardare, krit në arqen kondaku ngri, mos mi ujtet shojshan në zi. Atër Vulja është shumë kam, ta bah Knjazi të një tjeta, e ashnis malit për pjeta, us me mend a i tu përblu, si vraninën me shkretnu, Knjazi ashtu si e kishë qërë.
Oso Kuka. Cubat e Vulo Radovicit po plaçkisin e po vrasin në Vranin. Sundimtari i Shkodrës, Avdi Pasha, prek në sedër shkodranin Oso Kuka, që është oficer i garnizonit turk. Zot shka thana i Avdi Pasha, as kam me Shqipnia në Vasha që se zdil ka brenda një djallë. Natë Vranin mu sot me mda, natë Vranin atë sezën tërthore, ku mben shkretsar mizore, ku mben dirë sa tokë graqore, ku mben vithnat pabakti, veç shpricubash maritësi që po vrasin djemë të ri, që po marrin lopët me viqa, që po presi dhent me ogiqa, që po djekin kulla e stane, po thajnë ka që zemra nane. Po knjazi këtë setina ka lëshu cubat ka Vranina për me vrata, për me pre, për me djegun ngure dhe pse dushmani ashtu ndërsy tokë të mbretit për me mësy e për me rëmby. Ideal në votët mishtla, pa qmjalan tamën me fsha, pa qmjalan motrën me qatë, mirën motrë, pa vëlla, e në Vranin unë qeshtu e qitë, cubat knjazit për me aprit. Por mu djallë nuk më ka qëllu, e në Shqipni një djallë dragu, cilit mos e dhime tjeta për të vletet trojet e veta, fort kërkova e s'mu në gjeta. Shtu ankoj Pasha Turqeli, Oso Kuka, Paskani. Paskani e qenë ka idhnum, sylah dorën pas ka qume qitë në Pashën ka menu, por i urti kur nuk ngutet, prej burni se jo prej tutet. Pra në jo si andali dorën, as me nëzirë se cur mizore, veç pa i fort s'muj në duru. Avdi Pashta, ka dalë, mos e thuj dy herat fjarë se për dine priman të bajqit qaj e zezanan, të bajqit qaj pa e gjellë tynana pse Shqipni ka t'jem cizana, që për mbret e trojet e veta nuk u dhime t'gjaja sjeta. Oso Kuka i kërkon sundimtarit të Shkodrës 40 djemë shqiptar, portretin e të cilëve na e përshkruan autori. Mane i vinë 2 re mizore, 2 djenë moqa prej Zagore, ka qeldoda e Kernigjila rritu në mosh si karafile. Bre Oso Orfeja, çkan me t'nam 2 vasha të reja, çkan me t'nam 2 bija nane, në të nom rize në ato stane, kur kërcunat kanë meni se ke zjedh 2 dhandra të ri, me i përpjek me malësi. Veshe math e marmë shtërngu, ku se krush pëdun me shku një masi për i bim pazarit, edhe kape në atë breg bune ku një lundër u reshtun, ku e qa valën në përliqe, ku e qa valën ka Vranina, ku po bante namë cetina. Preja. Vulo Radovici ka vrar Avdi Hisen, poeti përcjell dhimbjen e së motrës së vetme të Avdis. Val, kush din mu me m'kallzu pse kjo qyshja zogi tru, si mos kur ashtu vajtu nat Vranin, nat zezën krahin, breg liqenit nat kodrin. A mos qanë hadhet e veta, përse zi shkoj motje jeta, bira zbi parit e shkreta. Qyshja vetën sa shtu i qa, bira zbi pse mira s'ka. Por po qana jo një motër që kam bet sot qyqen votër, sot që këput jashkull mi shpis, qanë të motër në ati Avdis. Jo po ashtë vra, thon Avdi Hisa, mriz kur bante në ndylisa. Në ndylisa në maltë Vraninës e vra vullja i biri shkinës. Një këvullja i trim dragu, në atë Vranin fort a shërëndu, nuk len kaljo me shtektu, nuk len qikjo më feju, ke po e vëretaj djemë të ri, ke po i kthen nusën gjini, ke po i vesh nanat në zi dhe u quka zogë i shkinës, me 13 cuba qetinës, me mësym rizet e Vraninës. Edhe undeshka në mris të Avdis, aja Avdia vrik piskati, ndalo vullo musak gjati, ndalo vullo me ca rrugje, pse si të shoj jodhit e kugje, për palam rizin me gjak, shrujun dhi për Karadak. Dhe trot se së mbreshan, që kish pas motre nan, kin se miri zjarë me dhan, po prej Zotit s'kish qenë than, pse i shkrepin dorë preshat.
Orbovullja i trbum që përkush i shgatun karafili u shtrëngu, dekun tokë e la pushu. Ja zhveshi qamadan, janë zure dhe tagane jamur pushkën e gjatë si ndërbura sa zanat, ma ne i dhiti dhe në përpara. Fort po nget sapi vraninës, fort po e ndjek cubi cetinës, fort po qan një bia turkinës, fort po qan e po fshan, dekun vik ta shetë dha.